Popull sabërli. Po du me nisë me një zezëz. Qa është një sen? Kur vinë zgjedhjet i kujtojmë. Kur kem nevojë për pare, i thirrëm. E kur s'kena interes, i shajmë. Çka është? Ja, nuk e di. Normal që s'e di në birë. Ani, hajtë kallzom qa është. Diaspora, birë. Ha, po mirë e paske. Ha, ha, bravo, normal që ka mirë. E ke po kur vinë zgjedhjet që quhen Diaspor, mërgata jonë e dashur, pa juve s'kem jetë, ju jeni frymëmarrja jonë. Kryen zgjedhjet, kush bas faleminderit nuk e thot? Ani do majmuna që po më dalin nëpër do debate televizive e po më thojnë qysh ata pe atjehet çohen me ardhë me vendos për neve këtë. O majmuna, ata atje kanë shku për diçka. Marre do të më ardhë. Sa kam drejt une? Këtu, për këtë vend, ka drejt çdo shqiptar në çdo botë. Kosova veni çdo shqiptarit. Kur vjen puna te investimet, menjëherë i hapin sy diaspor, e shohin si bankomat, na pa juve s'kem gjallë. Gabim. Diaspora është zemër që rreh në dy vena. I huj atje, i huj këtu. Gabim edhe kjo. Nashta atje është i huj, a këtu? Këtu jeni në loçkën e zemrës t'juv. Ky ven është juvi. Edhe për fund, këtë çka muj me ju thonë, që tash janë pushimet. Unë veç muj me ju thonë, mirë se vini o loçka tona, o oksigjeni jonë. A, për ju që p'i shani? Një, një. E, E, 11, O, A, 20, Ajde, 50, O, nëna jeme. Nëna jeme 60, mirë, mirë. Oj, Lu. Okej, mirë. Hajde me mos. O, Lu. Keve bi. O, a gjirove. Po, bi me në një, veç ke bu me kështu? Që me një, me e kom bo? Jo, slow motion, slow motion, ku ka mirë, është mirë, se për është. E. Ki, ki, ki. E pse duhet me gjiru birë? A bi, po duhet m'ja qu video si dëshmi se më tranoj mimi, o birë. Jo, birë që që ki njësë, ti ki milionin dhe barin. Jo, si lë barin, jo. E, ki lënë barin, e? Me që që ka presë që kom lënë? E, pas ke lënë. Hajde, a kuqen me ma bo pyetjen, a pas ka lënë Gigja barin, a? A kuqen me më thonë? E, pas ka lënë Gigja barin, e? Po, po pishe, ko ja nonën e kam shtën. Me ongër gjithë o birë. Jo, dieta, jo sena, jo pem perime o birë, më lujti. Një ditë më ka shti me ongër brokoli birë. Unë i vish kur s'kam pas bari, e kam pështjell me brokoli. Është të sëndu birë. Kush? Mimi. Ku është mimi, bre? Ku është mimi? O, mi, jo, birë, mimi për qëndan. E që ka që ma heret? E që s'ki vetë ma heret. Ue. Qe. Ue, mos është mimi, këshyre birë, këshyre birë, thuj, ka dek, thuj diçka. Alo, jam shfalir ka Gjigjes. Bjeli e dënë ti, ja? Që pa thua? Që pa thua? Kur pa thua? Që tash pa thua? Okej. Au revoir, fils de pute. Ne bi. E pse bi s'pja regjistron numri be? E, nuk i mojnë men, o birë. Po e një, Leridonin e mon men ti. Po nuk ja di numrin, o birë, nuk ja di. A mirë e ki, mirë, urgjencë, sa duhesh me shku, qu. E, urgjenca e me, o birë? Urgjencë, bje. Bje. E. Nga mirë. E. Njeri durushëm është ai që pret të fura edhe nuk vet çdo 2 minuta kur dalin pitolkat. Ki durim bje. E urgjenca jeme? Ki të e mbije. E, qu. E, i, ka... Që tha Mimi? Ki durim. A, po, hajde, qu, qu. Kome, që ty. Hajde. Alo, o Adnan, po ku je o bir? Që aty be? E, veç thirra me tani, thirra me tani zonën. Alo, alo. A u sheli familjen. O Aziz! Mos shaj, o bir, mos shaj. Me nalë edhe kë. O, harami. Alo. O, vaci Ramez. Nipin e shatit. A po të kujtona? A ja, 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 Vizha ta ka myt gixhën, e, gixha ta ka, ta ka fur viçin. Alo. A, familje. Na bje, që ke urgjenca? Qëre birë? Qëre birë? As në Zvicër nuk e ki ma shtrejt rrymën. E, që me bo birë? Po thu me shku në Zvicër, a? Shkojnë veç s'kom pasaport. Oj lob, oj lob. Nuk po thëm me shku në Zvicër, po po thëm që dhe pak ka më na u dash mi shit bubrekat për me mujt me, me, me pagu këtë mot. E shesim, be, se kom problem. Po ama merr naj kush se... Shuj, shuj, shuj se po të qina unë. Nuk ka vakte me bo humor, a birë. E, unë e kom një ide qysh, a din, e, me të ardhë ma 20 cent. Dhe mi me këthy sa hatin duhet. Qysh me këty sa vate? Me këthy sa hatin, kështu, a din, me ndu, ato. E kush e bën atë punë, o birë? Unë e di me bo qysh, po unë nuk e kisha bu, a din, nuk hypja aty, në se nuk e di a funksionon sigurt. A si unë jam i sigurt a funksionon? E, e, e kush me bo? Qysh, kush më kërë me gjithë? Nuk e di kur me di. Nuk s'po di. Ku e një kuçka? Hajde birë, se bash për ty kem të fol, bash ja orë momentin e duhur. Qënë, shumë ideja e mirë për me vjedhë rrymën birë. Po, veç një pyetje e kam. Pse me hyp unë? Se unë kam probleme unoza. E gizha? Unë e kam musafir në shtëpi. Mos më qërë mu, unë e dhash idin. Hajde birë, hajde, hajde birë se ma i vogli, hajde, ku është respekti për ma t'vjetrin? Hajde, ku është? Ku ta qift respekti nonën, po kur e ke respektu moshën ti? Gjeth, që pe qitashët, të njetën. Hip, hip, bir, hip, se nëse të kallë rryma, unë të shymi me kaci bir, me stanin. Unë e me qëtë kaci ta qeli vorin. Mos të një kohë që bëhet djem. Mero, për çdo është për shadet. Osha familjen në sypi bira s'preki sen. Scusami. Io sono Pablo Liridon Latifi Escobar. Ose hyp që shpo thot dënjeti dhe krym punë, ose shkon e pagun rrymën që e ke harxhu edhe ti. Hop, bir, hip. Hip se i qëtash e ki momentin me kalzu që i trem. Da thë. Hajde. Kep, kepi. Moje, moje. Tash bushtër qa me bo? E, tash, këshyre, i ki dy tele, a? Njoni të myt, njoni s'të myt. Ti e këput që atë që s'të myt. Po cili është e lopë? Që, e ki dy tele, një i kaltër, një i gjelbër. E ti këput e gjelbërtin. Mas, mas gjelbërtin. E këput e kaltërtin këput e. As kaltërtin mos. Që i ku gjelbërtin këput e. Jo! Prit. Që, që, a i dini cili i kuna, i gjelbërti, a i kaltërtin? I kaltërti. I gjelbërti. Këput e dytë bje. Hop, hop. Ai, kush i tha mi këput dytë me? Tini. Te bjeri tha, te. Ua, që gjinaku. Ku, ku që i boni rryma e? Duke të nalë rryma kejt. Edhe atleti u shëm. Ku birë që, që ti ka bo fatura, a kanë me cakatu krejt. Sti të preki një herë. Po të kalka o birë. O atlet keci! O bjerë, më shtu me mërë që nuk e ka livrit njëre. I got the power! Woo! Ti në shta i këthi rryma pak se hiq si ka punë mirë ky. O birë. Fol me në najsen. Që ka më Birë, oj, oj! Oh, ku i lëp? Po me që prek birë, se sot e prek ky fatura vjen atje. I kam një ide. Pritim që të? Është nic. O biq. O një e trosh. A pse që në kinol, krejt rymi në kinol, a ki vtyrti, a juha. Edhe thësha, mos dy telat, mos i këput dy telat, i kap dy telat, vetë gjelbe, jo, kaltëtën, jo. Me snit. Opa. Një, një. Tja e bëvi. Që që cënë? Ue. Pirnira. Ue, riqke më që i ka po mishtë. Je, më shka di. E, mi qu, me shku në shesh atin, me bohe duga. Mi pjek të shtolma. Ue, te për vënë se mirë. Ue, me, me adapter. Për me nu me mush telefon. Mi që ka dole për në cënë rrymë. Pe mush! Pe mush mirë! Dhe ve, dhe ve. Qine? We're charging! Yes! Ja, një mushi për sot. Mi bro, mi bro, të akumulatora, mi mush të A mi jashtë të ngoj. Për të krapej ma bi, më se prek. Nis për preki bise. Fatura. Rrezik. Më shpi vjen fatura, me. Zotni, dikush e ka vjedh rrymë. Hop, qeveria. Jo, jo, qëto të jo. E, të na. A të farë. Jo, s'du. Të na po, po be niva dhone, shtë më thanë, u bo interesant tash, më din, hojnat mo kur bëjna për shpia, s'po të vjedhen mo dukat e pare, po vjedhen rrymë se pjekon venen. Ah, Si e pozit me bo ajkare. Më falja si kec. S'po, nuk e di që ka ndodhë. Që të kallzojnë e që ka ndodhë. Ke thirrë dikën me të, me të kthy sahatin e rrymës, numrat, edhe ka dështu. E qysh me ja bo tash? Thjesht, ta shkrujnë në një dënim ku të, ku të pagu një dënim e vina na e ndrejshëm rrymën. E sa është dënimi? 100 euro. Rëp ti qifsha. 200 euro. Më fal, më fal, më fal. E, a pito do fora? Ja, vonë tash, merre, paguje dënimin ku të pagu vinë të ndrejshëm rrymën edhe hajna fora. Për të shë birë ma mirë me lidhi legalisht me ta, pse ma mirë. Para hatë kryqi. Bire, të prezentoj me termocentralin Kosova C bloku A. A do me qitë y me të lirën, he? Bëllni bëre mo, bëllni bëre mo. Po dhe mos luni koqe o djem, 200 euro ma futi dënim. Hajde bisi që kur gjë për merekli. Po bëllë o birë, se nuk kërkoha me lutë qëmilin, o birë. Shumë ja bo mëre? Ku mi morë porët o birë? Do njetë. Ue, jo, jo, do njeti, jo, nuk e thiri babin, jo, ti bashkë me të që jeni unin. Ku mi më me bo birë tash? Qysh mi ja bo? O birë, me zgat kablin prej atij këshis që është në Zvicër, deri këtu, edhe Edhe me na qino më na dënua peta, po? Ti qifra i detë e mutit, krye thot. E që koki kudra e vogël? Alo s'ka livrita? O birë. Birë. E kapi edhe këta. O, ku, pse mos më kallzoni më mirë, mësuese? Resho, tre fazë po. O djem, që nga bo më që më bo pa rrymë kështë, as mu la nuk mujna mu la. Hajde me birë, se ti një herë mu i lahesh. Mërë edhe këtë sana që janë frigorifer shkrien. Frigorifer veç dy vode një fefarën e ki. Shuj, shuj. Shuj se po menona pak. Shuj bese po menohet pak. Bimbo! Bingo ta qi bimbo njunin. Hajde rrugës ju kallzoj. Qënë, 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 qënë. Qënë ju kallzoj rrugës iden briljante që e kam. Oj, se preka be që më dridi? U telefoni jo këtë dridi, o birë. Po e? Po. Kuku mimi, mimi, kape, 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 se ko maru mi bo ushtimit e barkut. Një më më që qel? Po le mërë këtë telefon se po ta thej mëre, oj, oj kudra plak, le mëre, le me mërë këtë telenovela. E qënë, qënë, qënë. Që mi bo këtina? E peqojnë në bilec. Le me qëtë këtë farë mute. O birë, kthehemi. Qënë, be qënë, qënë. Qënë, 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 qu bir, qu edhe ti, qu. Se arrin që shtë badia, ba? Mos e qitë laptop. Kujdes. Mos livret majmun. Telefoni, telefoni, telefoni. Mos është mimi api a qelë dhe birë, qelja, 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 qelja. Ue, mos ja qel. Më pelen që telefon bira ta theva. Lesh. Më pelen, edhe koncentromu. Po birë, na bre. A pe dini që herën e fundit e kena dhiq këto, e dini? Dhina e vet bre, shtërni. Birë, po është zotin, zot po të bëj be, që nuk bën gjeste. Okej, më shtërni. Po pjanin, për që të për të Ali që po përgjigjesh ti? Me ta kishte fol, ti pse po këqen? Që kime e ti që pse po ma qënë zonin ti, a për të, a për të më fera? O ti majmun. A për të muria? O ti, o, ej. Që ki? Mu bën vërtet, ha? Për O ti, mos e për ti ti. prej durët e tuja me durët e tuja të re, o po dal. Mos e më gjeste. Mos ma nxjerr Bruce Lee, a vedi si ta hiqe. O bir, ma mos bastila, po të them një. Kape, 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 qu, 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 kape, rano, qu, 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 jo, jo. kape, kape më re, rano, hajde. Jo me teshat punin, se të kisha kalzu. E vi vis kom re ngra bitën ditën se të najtë kisha kalzune me ty që isha marrë. Gubona, për se një që rreni mëre, mëre, majmuna, mëre. Që nëse për native, qu, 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 ec, ec, qu, qu. O birë. Përshëndetje, ajni mirë, ajni lodhë. Jo, jo. Uh, a pet erdhët a? I, e pet, na, e, kena vendos me... Ajt, a po më tregoni për çka keni ardhë? Hop. Po, nuk e di sa keni për neve, po ne jemi kompani e cila merret me... E kështu, ne jena një kompani e marketingut, e, na bojna ide super kreative. Do me unë po du me nis pej, edhe si fillimit një sen, me ja nis pi logos mas pari. Jo që ju e keni logon e keqe, po na kemi bo diçka superlative, apo Do njetë? Edhe? Te te teram, teram. Me dur t'lirë e ke bo, a? Po, e që se dite, e? Unë, e, e, fun fact, unë e shkruj, e, kështë më i me vizatu me dy dur. Po kjo është veç sa për fillim, nëse gjohet interesit e kjo, mundesh me pagu edhe na vazhdojmë tutje me ideja. Nuk u kry alo. E, Bash po kam qef me po, hajde. Na e, kemi orë me t'i propozu disa reklama, sidomos e, tash që i keni qenë zyret në Gjermani edhe në Zvicër, apo? Po, e vërtet është në Düsseldorf, Stuttgart, Hamburg edhe Zürich. E kom një qikë mizës jashtë dika, e keni marrë alo për ndurë, E kena kryer E pjesë keni ma kryer në re, mirë. Em, Na jena ardhë me jau prezentu do reklama super kreative, jo kësi reklama që ishin edhe çdo ditë, apo din kësi. Reklamat tona janë me kongë, apo din. Do me thonë se konga si kongë, do me thonë është magnet edhe edhe për klientin. Bash po kam qef me pa, hajt. Nime, djem, gati? Tre, dy, një. Mos u bë ti koprac. Mos u bë ti koprac. Mos qëndro ti tullac. Mos qëndro ti tullac. Kur vjen ti te ozoni. Kur vjen ti te ozoni. Ty të largohet depresioni. Ty të largohet depresioni. Oh, oh, ozon. Oh, oh, ozon. Oh, oh, ozon. Oh, oh, ozon. Ozon Clinic. Dhe një për ide më qartë është Ozon, baby! Kjo është e shkurt, a po është e lirë. Dhe ne e bëj shpagën kur ma bën pagesën. Djem. Shpirti më fyte pashke. E kom edhe në edhe një ide, është shumë e, e të ardhmes është ide, a dim për shembull mi u shku qelave në shpi, mi gjetë ku jonë e ku s'jonë, e mi shti në depresion. A u kry? Jo, ngë, e kena edhe një ide tjetër. Këto e kena një kongë, po e kena me spot. Do më thonë ngjarja është, edhe në është njoni, i ka ndërro flokët, i ka në dorë, edhe ja u kron një kongë. Gjigj? Ja, se më vynë pak skenë, bir. Hajde. Ta kisha di Se ti do t'jesh tradhtare Unë ma mirë T'isha tullac fare Okej, mirë është, mirë është. A e dini që shpja bojna? Jo. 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 Merrni qëto 100 euro, edhe mos hajni një vjet. Faleminderit motra, hëngsh me lukë Ose, dukatit. a din që shpja, pret, pret, pret. Merr edhe qëto 50, edhe mos hajni mo kurr. Faleminderit. Jo, më, jo, këto janë pak, këto, jo, këto reklame janë shtrejta edhe janë menu me fel. Krejt reklamat mani për veti, ato janë prej shpis. E, e, fali, se e kena edhe një ide, pa ajo është ide serioze. E, e, unë e shkoj, ja heki këtë flok me dorë donjetit, tang, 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 me grushta kështët, edhe më kthehet donjetit, thot, Mos tanin, se është Ozon Hair Clinic. Kur që bre s'po du, uh, djem kam shumë punë. Vazhdani. Ditën e mirë shihemi motra. Jo, jo, nuk shihemi mo, heq. U bo ditën e mirë. Hajde, Hajde, djem. jetim, hajde. Me të mirë, e? Hajde. Ngëm. Kështu, e kom një ide pak ta. A din, bebat kur lindin, lindin pa flok. Edhe unë e po menoj që me qel një baby hair clinic, a din, edhe ja u mjellim bebave si të lindin flok, a din 70-30 për mu. Jo, a? Hiq, ani, mirë është mirë thonë ideja, a din. Ufa. Atlet, ku është Gigja? Allo, me ty po foli. Atlet? Shka ki, more? Fa bre! Urt, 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 urt! Shka gjetë? Nuk e di veç e di se di që ndodhi. Ku është Gigja? Nuk e di. Kur e ke pa për herë të fundit? Që po më duket vetja si në për filma me polica që ja u bojnë, kur është hera e fundit që e ke parë. Dzd, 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 au! A po s'kujtohet apo ta kujtoj une? O pasha zotin, noj motra, më s'po më kujtu, u që tash më kujtu që se më kaj, s'po më kujtohet, që i na shku me vjedhë rrymën e mu më du një rrymë, ata janë shku me gjithë parët dikon, që ka di. Ku është more Gigja, kap telefonin thërë se sot o ma qelë. Po, Kevin, që me flakt, që me flakt, lutna. Tjetërin vesh që te. Po cingron. Hala tu cingru. Apet po cingron. Allo, birë, o gishtat. Gigj, për 15 minuta me të pa në restoran se kom me fol diçka me ty. Shpejt! A të ka bo nervoz naj sen a? Mshele gojën. O, veç je femër se kryt m'both ta kësha shti. Kudra e vogël, ti u bo në këshe bibërtas, unë e dikojna, ti. Pyt, zot. Çka the? Mm, jo edhe këti fliqi, këti iqi dhe të meriton një kiqi, kështu e përsërit një des të mosit, se a pëdin e, po du mi hi estradës, do koncertit. Atlet! Kujdes çka po han. Di që dhe të vetën, e më të gëmë, që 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 më një, që më buti i buti, së më më Edhe 50 euro po mungojnë. O djem, me në be pak me giqi, si tash vjen mimi në stres, jem s'po di qa me bo, bre. O, me që që sa bje, veç ki mu do, në regull është. Po e kom provu për s'po ndohet të birë. Vëllë bje që me, e, e kom një ide. A din, a him në MVC, unë edhe ti, edhe ja nisi mu puth, kështu shumë, edhe kur vjen Mimi, Liduni i thot, Mim, shko dhe në WC e ke gigjën, a din? Edhe ajo vjen e qel derën e WC-s, unë e veç ta kom shti ty guhën, a din dhe i në krejt, a din e, e, ta nxjerri guhën, kështu, Bravo. shashtrisët ajo. Bravo, Po shkoj unë. Po se po ty që me qino në është bla lopë. Si më- Ku e burnia, bir? Ku e nere, o bir? Tani me thonë, me thonë, hollku shok të e Liridonit, bësë qire, rana. Po që go me për Si dosta? më që ka për dosta, e lopë ja? O bir. Ec o bir, se unë të bëj zgjidhje, ec. Ec, shko të jenë mrena, se që tash vjen mimi, si tulet, unë janë isi foli keq për ty, zije të bir, a janë mrena, do të pite edhe qao. Hajde u bo. Ec, Po im rejna. ec. Ka, ka bir që ka i bënë shkatrëja. E, vele, si më kënë qika o dhe stuni. Po më duket rranë është lloj bir, më duket është e adaptuar me vetë kanë kallzu. Po vjen, po vjen, ç'është është rrana bir? Ja. Jush, jush. Ne. Dyni, Mirë. qysh je Dyni? Se e mirë, mirë, qysh je ti, a je mirë? E, mirë, nuk kam pare Dyni, nuk kam. Ja, se që lupi. Ja, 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 tjetër sa në ma beti, kështu me, edhe unë me më ty të kam qik të halës, apo edhe në të kam atë veçantën, edhe du fort. Apo edhe e duna me të kallzu diçka për Gigjën. E, Çka ka ndodhë Dyni? E, kështu, Gigja nuk është ai që po menon ti. Se është. Gigja, Gigja është një kriminal, i vogël. Ape. Tri vjet o konë në burg në Peru. E për jo kësi, ja ka vjedh krejt një shpi një plakë, sa din? Krejt qa ka pas mena edhe protezat ja ka vjedh. Po, tani kur u kthye ajo plaka për pazarit, Gigja e ka myt. Ape. Edhe ka jetu me të që ashtu dekt, s'di sa vjet. Deri ja ka nis me ardhe era gjenazës. Tani kur ka nis me ardhe era gjenazës, edhe Gigja e ka qit për atë ujit, u ik. E, këtë story nuk e din kur kush ish. Edhe në pos Gigjës edhe qësaj plakës. Të shaj plaka o dek dhe më unë e din veç Gigja. Edhe për ta kallzoj ty, më trema, edhe se për i me edhe du fort edhe të kena për razdret edhe s'kom qef që ti nesër mas nesër edhe unë martu me një kriminal. Nuk më me të lonë. Shumë faleminderit Dyni. Jo, më shtajnë, s'ki nevojë për këto kërgjë, këta kom bo për ty. Shumë po më vjen mirë Dyni që po kujdesesh për mu Dyni. Shtani, ja, për Ja ty. Dyni nuk më i pret. Ja, ja, momo, ja, ja, momo. Që Dyni? Faleminderit shumë për këtë informat Dyni. Gigjën e ki mrena, me sëram. Shkova Dyni. Mirë që ta ka kam pak mirë, se në gji kish po se pe. Ku, që mi e për ne bira, i buni po e të dënimit. Ne i bona pra, normal birë, shtë cilët senët. Nuk kem ka dia me pagua jo be birë. Pse me paguajt, pse me pagu rrymën? Qa po të vynë, o birë, qa po na vynë? Veç benzin pa lidhje këtë. Gjigj, E, pse nuk ma qelshe telefonin Gjigj? e, pse jam këtyre? Po Gjigj të kam thirë. Jem kanë të ekstra fruti Gjigj. Të kom bli pemë, të kom bli perime, po ti nuk ma çelshe giq. Garant jem konë tu i bë ushtrimet e barkut e se pas në një telefonin. E, a, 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 a ke me më thonë naj sene? E, po giq, e ngëm giq, e, jem bo që një muj giq që na jena bashkë. E, kuku, 30 ditë. Shumë shpejt pas kanë kalu. A të kom bë bajate, po? E, jo giq, po Që një muj giq, çdo ditë kur çuna giq, pres që ti me më thonë giq. Me ta pështjellë një joint, po de? Jo, giq. Mirëmëngjesi. Jo, be giq, diçka tjetër. Mirëmbrama. Jo, giq. Pres që ti me më propozu martesë, giq. Martesë, paske me prit gati. Ngom këtu mirë që po thom. A pe sheh qët kuti? E merr, ulesh në dy gojt, e çel kutin, e merr unazën, edhe më propozon martesë. Që, që tesh? Menjëherë. Ëj, ti. Harrova tekstin që po të me, me thënë. Me më propozu martesë. Pe bëj edhe një herë, e? Hej, ej! A, a, mar, a martohesh me, me mu? Giq! Po, giq! Po! Në gjithë ma! Po, vallaj me djerë! Unazën, giq! Po, unazën. Po të në gjithë? Po. Urime e, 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 e hangshme çnush. Çfarë unaze, giq, po e mirë. Krejt si e nonës tem, giq. U, u, e, u, u, u trashëgofsh, e, inshallah, veç, knaqëm. Edhe ti, giq. E, hajde more, urime. Lujti dhe sa. Maj prej kopës. Direkt në dek, maj për kopës. Duket është i gjelbërti, po, po, jo, po, s'është gjelbërti. A i din? I gjelbërti, kë këpët e gjelbërti. Ma s'është gjelbërti. Më të bë panik, më të bë panik. I gjelbërti, këpëtë. Ja! Ty atë po panik ti të mos po panik. I ki dy tela, një të myt, një s'të myt. Ti këpëtë e qato që s'të myt. Po cili është e lopë? A mo më zëmë që si kjeshë në zëmë shina. I po të qato që s'të myt. Ja lakti. Gjeno. Gjeno. Po dhe të kuqin duket. Që të kuqin? Po sa mire bone. Më nxiri qartë. Se unë jam të... Kështë e qirtë, kështë e si qavën të vene. Po nalë ta qim, sa. Po nalë ta qim, po ta nësë po më keshët. Qem se është ine... Ozan! Jam. Kuj, kuj të dy, kuj i tham i ku dhe? Pse dhe? Shumë e mirë. Qa rrova. Shijop. Ti ma shumë për vjen i nati që s'ja ka qëllu. Edhe ajo jenë pa me që deri në Gjeneve të u puth, edhe edhe sa shtri se dohet për ti. Bravo. Me të shinohë shumë plot ka zë ljoka e ti. Krejt guen ta kom shti në fyt, a dini edhe e nxiri kështu. Edhe e nxiri, a dini na shek. A dini, Shumë flis, ta. Ky kënej të në zërë gue. Pa vetëdije. Fyt kështu, a dini, e nxiri. Nuk e që.